Korin. Tashkesnin, Rahman. Rahman, Yasnin. Ram! Haide bre burd. Ez bre burd dal mi pim kafe, et. Haide. Jo smoj si ja jemi. Çeshi, çes mon es kaki, haide et. Na ka dik baba. Çi na ka dik baba. Mos baj gare, kur? Çe dy dit. Çish mos çe dy dit? Pune gjemër e posh babën tënë që të të dira, pështet i shkum për dire, unë e kalesha që i knina, thashtu nga të baca i lasë, hajë po zarë plak. O dje, kë vlo jem, gjenazën e ti e kam shtetë për dire. O, pëse? Se ka pos postiri me ardhë me apru penzin. Tham t'ja morri dhe që atë funi.